Na kemi thonë shumë herë, jemi përgjiz në radio, jemi përgjiz në gjami, jemi përgjiz në konak. A ban me iknut smutit jasin, a ban me iknut dhekurit jasin, a ban me iknut dhekurit hapme, na po iknojmë vetë dhekurit hapme, ditën e vdekjes po knojmë për jashtë, po shkojmë për jaknojmë hapme, në lapa e qute vorat. Regull, kur në këtë ajef, kur të flitëm, surit jasin, li unë dhira me në kene, hajen, pash fjala, se kuran i kerimin, të gjithë ulemat e spaku shumita e ulemave të Kurani Kerimit janë të një mendimit se Kurani Kerimi për këtë shkak nuk ka zbrit, këtë duhet me pas qarë. Qëllimin final të zbritjes ati me avgnut dhekurve nuk e ka. Janë do punë në Kurani Kerim, ato punë të kushtet utare. Ai Kurani Kerimi thonë e krija, elhamdulillahi rabbel alamin, min el gjindati u nas, kejta është kushtetut. Gjëmot, është në regull kushtetutën me avgnut e vorat dhekurve? Kushtetutën e shtetit. Me shkut e vorat me avgnut dhekurve. Ose, atë ditë qka ka vdek njoni, me vorë kushtetutën shtetnore, e me shku me avgnut dhekurve. Unë e për veti e kisha bon, kushtetutën e Maqedonijës, ja kishin avgnut dhekurve. Ama të Allahu Gjelle Gjelaluhu, këta, Allahu Gjelle Gjelalu ha deklarun Kurani Kerim, ka thonë, li unë dhera, men kane hajen, ki kjo kushtetut e kam zbrit me avledzut gjallëve, jo me avledzut gjallëve, prap në atë kontekstin, bismillahirrahmanirrahim, kul hu Allahu ahad, Allahu samet, lem jelin, walem julen, walem jekun lehu kufuan ahad, pas herë, ti kam knu pas kulu Allah, edhe në këtë kontekst jo, ti e ta kam knu një jasin, qka ma ke knu një jasin muë? Qka më vone me atë jasinin që ma knove? Ati shka të më knojsh muë? Muë e knove ati kështu. Uja udhu billahi min ash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, illa të nësuruhu fa kab nësarahu Allah. E ke obligim me ndihmu Muhammedin, sukur shka ka ndihmu sahabët. Që këta knove? Ama jo knoma unë e dikun e tit më nga kontekstin shka kanë kuptu njëzit me maknur dhja jetë dhe se vape mu me marë. Unë e s'po e du ashtu. Unë e s'po e du ashtu. Unë e po e du me maknur ti mua në formën e urnit. A thonë, wa gjale kalimet e ledhile këfaru sufla, wa kalimet Allahi hi e l'hullia. Eja bashkë, shtu me maknur, eja bashkë me mua e fjallën e Allahu gjëllë gjëllë u të ngrejt, fjallën e ati shka sa musliman të më poshtin. Surët u të ube, në surët u të ube, qështu kënoma, se s'po maknojnë qështu ti mu pra, po po maknojnë mu e një jasin për një shka shka ashtë shumë e vogël, ose e ka renin, ama e ka renin shumë vonë. Kur e ka renin? Kur? Kur t'i kënojmë kejta jetët të cilët e nojnë shtetit, kur t'i kënojmë kejta jetët të cilët e nojnë kushtetutët, kur t'ja kënojmë njërë qëtët këta jetët të cëllët i nojnë ligjët që rrëdhen prej kushtetutës, kur t'ja kënojmë këta jetët të cëllët i nojnë institucionës shkenësore, kur t'ja kënojmë këta jetët të cëllën e vend mrejshën diplomatike me shtetët tjera, kur t'ja kënojmë njërë qëtët jetët e doganës shtetit tonë me shtetin tjetët, kur t'ja kënojmë këta jetët të cëllët mas doganës e në vend sistemin ekonomikë dhe sistemin arsimor shtetë i vitizmi kejtë zë punë. Sistemin fetar, punën e ndërtimin objekteve fetare, një ujdismi gjamin, tashtin, zimin, shkollat e mes me filore dhe ato batnojnë dhe të gjithë, ti drejtojmë këto punë, kejt nga me Kurani Kerim, ma i smrami për mderë, për respekt, e kam gnu një jasin, edhe tisë më thunë të në muë, une kure gnova jasinin në lutjen time, qëtina dhe tije, se kja është lejush me një flakë. Do të Allah, o Allah i jemë, këtë sevap që e banën projektive, Daja Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam japi grave të ati, japi familjës të ati, japi keqë muslimanve. Edhe o që në temë prashtë, që po kam qef edhe ajtë kërë t'i ka qërë se valë. Qështu po? Në që këtë kontekst po ama, jo? Se kam gnu një jasin. Kam a ki gnu një jasin? Një jasin më ki gnu ama dhe se lamë, se më gjithon nuhë. Shkëmi po? Jasin më ki gnu ama më përës të më ki përshëndet. Se shka banëm në një, unë të aknova t'i e këllu Allah e në më rrugë në sanë nuk fesë e në më alikëm.